jetë. Lavdëroj vëlla motë, tregoj mirësinë e tia. Falenderoj për çdo gjë që ka bërë në jetën tënde. A ka ndonjë arsye që ne mund ta falenderojmë në emër të Jashuas? A ka ndonjë arsye që ti dhe unë mund të tregojmë lavdinë e tia? Mund të tregojmë madhështinë e tia? A ka ndonjë arsye? Ai që shkëlqen me madhështinë e tia, ai që lavdërohet midis kohëve në emër të Jashuas. Amen, amen. Oli nga zemra tënde, tregoj madhështinë e tia. Shliroju vëlla motë, nuk ka rëndësi kush është përreth teje. Lavdi emrit të tia. Shliroju në zemrën tënde, shpërthejnë lavdërime për te në emër të Jashuas. I lavduar qoftë për jetë. Lavdi për jetë. Ti që krijove madhështinë tënde me veprat e duarve tënde, ku pa qellore shpall shkëlqimin tënd. Lavdi e takon vetëm atij. Ti na ke xherrë nga lumi në katin në emër të Jashuas. Ti na shliro në Mesian Jashua. Amen. Halleluja. Medito për gjërat e tia vëlla motë, çfarë ka bërë në jetën tënde. Të ka ruajtur, të ka dhënë mëshirë, ty dhe mua. Amen. Amen. Lavdi për jetë. Ti që qëndron në mes të serafimëve, në mes të kerubimëve, shkëlqen me dritën tënde. Lavdi për jetë. Lavdi për jetë. Prandaj neve na takon vëlla motë ta falenderojmë, ta adhurojmë ty në portat e tij. E falenderim dhe adhurim dhe lavdërim në vorret e tia, sepse ku do shkosh, ta do marri, aty jashtë. Përveç se ne mund të marrim prej mirësisë së tia, urtësisë, fuqisë së tia, pranisë së tia. Të përshkojmë madhështinë atij që krijoi gjithçka. Na bëri neve të ndryshëm nga ata që janë jashtë, sepse vendosëm në zemrat tona të kërkojmë fytyrën e tia. Vendosëm në zemrat tona të kërkojmë urdhërimet, ligjin e tij të Kristos në emër të Jashuas. Që bën të urtë njeriu e thjeshtë. Unë ti dekretosh nga zemra tënde çfarë ai ka bërë, të dha rrugët e tia vëlla motër. Rrugët e tia janë të papërshkrueshme. Urdhërimet e tia që të ka veçuar ty në emër të Jashuas. Prandaj ne përulemi sot o atin, përpara pronit tënd, sepse ti je i shenjtë i veçuar i bekuar. Ti ekzistoje. Ti nuk ke krim, nuk ke fillim, nuk ke mbari. I lashti, Elohim i lashtë, emri ti është i përjetshëm. Ti na dhe Jashua Mesian të majosurin tënd, dirin tënd. Që ne të shpengojshim nga shkelit e ligjit që kishim kryer kundra teje. Ta pozicionove në vende qellore, pushtetin dhe autoritetin që na dhe në emër të Jashuas. Andaj zemra tonë duhet të gëzojë vëlla motë. Zemra tënde duhet të buçat në e ti. Ai të shkrivi qelin dhe tokën, në pronin e nderimit të tia, që qëndron atje lartë në qelë, në zotërimin e fuqisë të ti, në lartësitë më të mëdhaja. Ai është Zoti tënd, është Elohimi tënd. Nuk ka asnjë tjetër në emër të Jashuas. I ti jonë, Rinusi jonë, kurora jetës tonë në emër të Jashuas. Prandaj siç është shkruar në ligjin e tij, vetëm Elohimi juaj është Adonai aty lart në qiell, dhe në tokë poshtë dhe nuk ka asnjë tjetër. Dhe siç thuhet Yahweh do të jetë mbret me të gjithë botën, edhe me të gjithë do jetë dhe do ekzistojë për jetë. Dhe një do të jetë emri i tij.
Ai që ishte, ai që është. Alefi dhe Tavi, fillimi dhe mbarimi, dhe nuk ka të dytë të krahasojt me te, vlla motër. Jeti barabartë apo ta këshilloj në një? Aja forca dhe sundimi të cilën ti dhe unë jemi nështruar dhe dekretuar në zemrat tona. Lavdi për jetë. Kur ti ke nevojë, ku shkon, vlla motër? Kur ti ke nevojë, ku shkon? Ku troke? Ai është kamuri jotë, shtreja jote. E ishte e kupës tënde në ditën kur ti e prandaj ne të falenderojmë, o aty, Elohimi jonë, Adonai jonë, Sundusi jonë, Zoti jonë, Shprehti dhe Qërusi jonë, për dashurin tënde, për mirësin tënde, për dëmshurit e tua të mëdha, i bollëkshëm në mirësi dhe në të vërtetë. Duke ruajtur mëshirën për mira breza, për ata që të duan dhe zbatojnë urdhrimet e ligjit tënd në emër të Jashuas. Lavdi për jetë. Lavdi për jetë. Amen. Falenderoj vlla motër, tregoj lavdinë e tia, medito në shkëlqimin e tia. Ku është, ku ndodhe, çfarë ka bërë? Se të do zemrën tënde dhe time. So që ti të hapësh portat e zemrës tënde, me deklarimin e buzës tënde, e për ulljen tënde. Duke dorëzuar tani ti plotësisht aty në vendin tënd sekret ku je, nuk ka rëndësi ku je, e të dëgjoj në lavdërimin tënd, e të dëgjoj në zemrën tënde ku ti shërben, ku ti lavdëron, që ti do. Lavdi për jetë. Lavdi për jetë. Lavdi për jetë. Lavdi për jetë. Halleluja. Halleluja. Lavdi për jetë. Na shpëson në madhështinë e shkëlqimit tënd, Adonai. Adonai ngriu fuqishëm. Trego pikën tënde. Trego lartësimin tënd, pushtetin tënd, autoritetin, fuqinë tënde në emër të Jashuas. Shumë citojnë emrin tënd, ati im. Shumë dekretojnë emrin e birit tënd. Kur a eci në rrugët tënde, a eci në ligjin tënd, a eci në sabatet tënde. Lavdi për jetë. Lavdi për jetë emrin tënd. Lavdi për jetë, o ati im, në emër të Jashuas. Halleluja. Lavdi për jetë. Nuk krahasohet me asnjë njeri me ty. Në shkëlqimin e lavdis tënde, duke shikuar përreth veprat e duarve tënde, e madhështinë e fuqinë tënde që ke krijuar gjithçka, që është në qiell apo në tokë. Aty merr emër çdo familje. Në emër të Jashuas. Në lavdërimin e emrit tënd. Halleluja. Ti që ke vendosur shpërblimin për njeriun, ti që ke vendosur faljen e mëkateve në Mesian Jashuan,
Lavdi për jetë. Lavdi për jetë. Il zjo dhe shpëtimin e emër të Jashuas, për para se të themeloj bota, që ne të jemi të betuar të shenjtë të papërlyer, për para te, emër të Jashuas të dashuri, duke na përcaktuar neve, para përcaktuar që të biristojmë në veten, tënde, me anë të Mesias Jashuas, si pas përqimit të vullnetit tëndë, për lavdërin të lavdisë të tënde, të cilën ti na bere të përqyer, e të dashurin virin tëndë, Jashuan Mesian, e të cilin kemi shpengime atë të gjaku të ti, faljen e mëkateve, si pas pasuris të hiri tëndë, o atë hinë. Lavdi për jetë. Cilin ti e bere të të projë në mes nesh, e gjithur të sinë dhe menturin tënde, duke na bere të njohur neve, mishtirin e vullnetit tënde, si pas përqimit tënde. Kur të plotësohen kohrat, ti të silje në krye vetëm një, në Mesian Jashuan, në gjitha gjerat që janë ato që janë në qilë dhe ato që janë bëdhej në emër të Jashuas. Sepse në Mesian Jashuan, kemi qenë zgjedhur për një trashëgimi, po skënuar tani, para përcaktuar në vullnetin tënde, në këshillën tënde, në emër të Jashuas. Që ne ti jemi për lavdi të lavdis të ti, ne që shprestuam, që shmë përpara në Mesian Jashuan, sepse ti vla motër, pasë t'i gjove, fjallën e së vërtetës, lajmin e mirë të mbretërisë, të shpëtimit tënë, ti besove, u pendove nga shkelit e ligjit, dhe vullose me frymën e shenjtë të premtimit, i cili atë Jahve na ka dhënë kafarin e trashëgimisë tonë tani, për shpengimin e plot të trimit të vlerë, për lavdin të lavdisë të ti. Prandaj dhe unë sot lutem dhe kur dëgjoj për besimin tua në Jashua Mesia, dhe dashurin të kemi në njëri tjetri për të gjithë të mequarit e ti, nuk pushoj së falenderuari për ju duke e kujtuar juve në lutjet e mia. Gjati Jahve, Elohimi Zotit tonë, Jashua Mesia, ati lavdisë të japi ju frymën e urtësisë dhe të zbulesës njohurinë e ti në emër të Jashuas. Të të ndriçoj sytë e mendjes tuaj, të dini cila shpresa e thirrjes tuaj në emër të Jashuas. Cilat janë pasuritë e lavdisë të trashëgimisë të ti në shenjtore në mequarit e ti. Cilas madhështia jashtëzakonshme e fuqisë së ti, ndaj nesh që besojmë, sipas veprimit të forcës së fuqisë së ti. Cilin ai e vuri në veprim në Mesian Jashuan duke rinjallur prej të vdekurish. E vendosi të ulen në të gjatën e ti, në vendet qellore, përmi çdo principat të pushtetit, të fuqisë, daturim, e përmi çdo emër që përmendet jo vetëm të epokë, por dhe në atë të ardhmen, dhe puri çdo gjë në këmbët e tij në Mesian Jashuan. Dhe i dha përkrye përmi çdo gjë asamblesë së tij, e cila është trupi i tij, plotësia e tij, që përmbuk gjërat të gjitha. Lavdi për jetë. Lavdi për jetë. Stia jote. Lavdia jote të shfaqet në jetën tonë, Adonai, në emër të Jashuas. I mëshirë për shkelet e ligjit tonë. I mëshirë, o Adë, në emër të Jashuas. Na zbuloj idhuj tanë në emër të Jashuas. Na zbuloj idhuj në zemrat tona, që ne mund të shkelim në emër të Jashuas me anë të pendimit tonë. Lavdi për jetë. Që ne të paraqitemi për para teje, para pronit tënë, para emrit tënë.
e të marrim fuqinë e nevojshme, hinin e nevojshme, mëshira tënde në emër të Jashuas janë të reja çdo mëngjes. Lavdi për jetë. Lavdi për jetë. Ja të stohu atë në një. Ma në stohu dhe njërë në mesin tonë në emër të Jashuas. Shkoj vla motë. Hapi zemër në këtë moment. Jemi për para forit të ti. 2-3 mile në emër të ti. Atëra i është në mesin tonë në emër të Jashuas. Amen. A i kërkesën tënde. Me di që ti ke nevojë për disa gjëra. Ke filluar të mbash urdhrimet e ligjit të tij apo jo? Atëherë ata që zbatojnë urdhrimet e tij mund të kërkojnë dhe marrin, se të zbatojnë urdhrimet e tij. Ka di për jetë. Ti të lartësohesh në mes të kerubinëve tënë, serafimëve tënë, kristave tënde të gjalla, orinë e engjëve që ti ke krijuar, ti shërbëtorë për atyre që janë për të trashëguar për jetësinë. Ka di për jetë. Është koha vëlla motë të mbushemi me fjalën e tij. Është koha që ti të mbushesh me urdhrimet e tia, me lavdërim në buzët tënde motë, si shtatë vetë të Luka 31:26. E ligjin e mirësisë që do dalin prej buzëve tënde, të tregosh madhështinë tënde, që të tregosh ti ku ti beson. E ka ecën ti vëlla motë, çdo ditë, për lavdit emrit të tia. Lavdi për jetë o ati. Që na pozicionon në këtë kohë. Na ke krijuar si shtatë shërbëtori tënd Abrahamit. Na ke krijuar në këtë kohë si pas vullnetit dhe përqimit tënd. Lavdi për jetë. Lavdi për jetë o ati. Që të vendosëm një mur, një gardë në kombin tonë në emër të Jashuas. Që të ndërtojmë ato mure të rëzuara. Të rëzojmë ato suvaj që nuk mbajnë men emër të Jashuas. Me çdo citim dhe manipulim jetë njerëzish. Që janë disa që duhet të kishin kërkuar në shkrimin tënd. Duhet të kishin medituar tek ligji tënd ditën e natë. Lavdi për jetë. Lavdi për jetë. Vazhdo meditimin lavdërimi vëlla motër. Ke 1000 arsye për ta bërë në jetën tënde. Të ka shliruar nga thetrat e të ligut, ty dhe mua. Lavdëro emrin e ti, lartëso emrin e ti, emër të Jashuas. Sepse ai është i mirë dhe i drejtë, ruan beslidjen dhe është besnik me ata që duan dhe zbatojnë urdhrimet e tia. Po nuk vonon ata që shkelin ligjin e tij, pa ndëshkuar. Lavdi emri tënd. Lavdi për jetë o ati. Halleluja. Lavdi emri tënd o ati. Që madhështohesh në shkëlqimin tënd. Lartësohesh në emër të Jashuas. E në atë ditë të banorë të tokës, ata që ka kërkuar emrin tënd, kanë hequr urdhrimet e ligjit tënd, në kritin, në bërtasin gëzim në zemrat e tyre. Prandaj vëlla motë shërbej me gaz, dhe eja përpara ti me një këngë lavdërimi, me një këngë adhurimi, gëzimi në emër të Jashuas.
Na në vla motë që Jahueja është Elohim, që na ka bera i, e që jemi populli ti, dhe kopeja kullotës të ti. Na ti për jetë, dhe Jahueja është i mirë, mirësia ti, shtrijet, është e përjetshme, dhe besnikëria ti vlen për të gjithë brezat. Nga vdi për jetë. Amo të le të nërmjesojnë për vetën tonë në atë të parë. Në këtë pikë lutje të parë në emër të Jashuas. Të ti në kërkosh hatit Jahuej, të të mbaj me fuqinë e tia, me hirin e tia, në mëshirat e tia, çdo mëngjes në emër të Jashuas. Lutu për vetën tënde. Lutu për vetën tënde, sepse kohët janë të tilla. Në emër të Jashuas o ati, kërkojnë fytyrën tënde sot, të na mbroj, të na veçosh, të na ekspozosh, do idhull që ndoshta na mban fejs, në emër të Jashuas. Ne të kemi mundësinë të pendohemi përpara tronit tënd në emër të Jashuas. Çdo gjë që është midis teje dhe nesh, çdo gjë që është midis teje dhe meje që më ndalon të marrë fuqinë tënde, urtësinë tënde, lutem o atin, na ekspozosh, nëse ka idhuj të gëdhendur në zemrat tona që nuk i dim. Lutem o atin, ekspozoj në emër të Jashuas o atë. Ekspozoj o atë çdo ditë. Që ne mund të marrim pendimin, të largohemi prej atyre idhujve që zejnë në zemrën tonë për ty. Ki mëshirë o ati. Ki mëshirë o atë. Ki mëshirë për mua. Se jam plur për para teje. Me dorën tënde ti në lartëson, na fuqizon çdo ditë. Na mban me fuqinë tënde, na mban me frymën tënde. Ki mëshirë o ati. Ki mëshirë në emër të Jashuas. Mbro nga i ligua. Mbro nga manipulimet e kësaj botës. Më veçoa nga atikë më tënë. Aje të zemër ua, gjithmonë të këtyre ndaj teje. Në emër të Jashuas. Mbro nga manipulimet e ishtar. Mbro nga jo goja lakatare në emër të Jashuas. Nga bundët e saj të këtushme më mbroa në emër të Jashuas. Më mbroa nga imoraliteti jo, sa s'njeri për nesh nuk e shi fortë. Më vetë në urmimet tënde, në ligjin tënde, fuqinë tënde. Në mbroa nga ligu në emër të Jashuas. Që ne të deklarojmë lajmin e mirë të mbretërisë në kombin tonë dhe për tej në emër të Jashuas. Në fuqinë e frymës së shenjtë, në urdhrimet e ligjit tënd për disipullizimin e kombeve në emër të Jashuas. Sepse ti te, ka një vogël ti do besh një mirë. Ka një mbetje ti do besh një kom të fuqishëm që ti do ta përshpejtosh në kohën tënde. Përshpejtoj në kohën tënde. Përshpejtoj veçimin tonë në jetën tona, në zemrat tona. Përshpejtoj fuqinë tënde në jetën tonë, mesin tonë. Sepse ne mund të bëjmë asnjë gjë, veç se ti mund të veprosh o ati në emër të Jashuas. Lavdi për jetë. Na mbro o atë. Na mbro kur dalim jashtë, kur im brenda. Na mbro me fuqinë tënde. Për lavdi të mi tënde o atë. Që të kemi mundësin të deklarojmë ti brezi që po vjen dhe këti që është të më dhenja për të vejtë. Rinja po fleqë.
Emrin e Jashua Mesias të vërtetë. Jo manipulime të ishtër. Jo manipulime vishës të Romës që zotëron kombin tonë. Për shkak të paudhësisë dhe shkeljeve të ligjit që kanë kryer përpara teje. Lutem atim që na veçosh. Që ne të veçojmë emrin tënd, të shenjtërojmë emrin tënd në zemrat tona në emër të Jashuas. Deklarojmë lajmin e mirë të mbretërisë në kombin tonë. Në kombin tonë që ngrihet rebel me çdo protestë dhe manipulime dhe deklarime. Emër të Jashuas o aty. Ki mëshirë o atë për drejtsinë e tërve tanë. Ki mëshirë o atë për manipulime që mbajnë pengë zemrën dhe mendjet e njerëzve. Ata që duhet të deklaronin lajmin e mirë të vërtetë në Shqipëri janë vërtyer nga manipulimet e ishtor. Janë vërtyer dhe roburuar nga elementet e kësaj bote. Ajnë e leanca pa frymën tënde. Nërkohë ti deklaroj që ata që nuk dëgjojnë në ligjin tënd janë bi rebelë dhe bi jetëtarë. E mjerë atake tënë. Përmjesojnë vla motër. Përmjesojnë për këtë çështje. Përmjesojnë për ata që ti nje. Përmjesojnë për ata që dalin dhe citojnë emrin e Mesias, ndërkohë nuk ka ai vërteti. Sepse pemët pagane zotërojnë zemrat e tyre, misit e tyre. Idujt e kësaj bote janë azotuar për të përullur. E kanë përzierin e idujve dhe adhurimeve që bëjnë në përmbledhjet dhe asamblejt e tyre. I mëshirë o atë në emër të Jashuas. I mëshirë o atë në emër të Jashuas o atë. Fali nga shkelet e ligjit të tyre që kanë kryer përpara teje. Sepse nuk vinë përpara teje o atë në emër të Jashuas për shkak të veprave tona të drejta, por për shkak të mëshirave tua të mëdha. Lutem o atë të falësh paudhësitë e tyre, nga Shkodra deri në Sarandë. Nga Durrësi deri në Korçë në emër të Jashuas. Lutem o atim. Lutem o atim që të hapë sytë e mendjes së tyre. Të shikojnë mrekullitë e ligjit tënd në emër të Jashuas. Sepse ti me atë ligj do vish të gjykosh kombet. Si shtet në Jeshaja 51. Sepse nga ti do dali ligji. Do gjykohen kombet. Do gjykohen ishut. Toka do davaritet. Dhe qenjtë do shkëmrohen. Lutem o atim në emër të Jashuas. Lutem o atim në emër të Jashuas të kish mëshirë. Kish mëshirë për ato zemrat e përullura. Zemrat e përullura që ti do gjesh. Që ti di fundi para fillimit. Që të afrojnë me zemrat e tyre të përullura. Me disnesh. Në misi të vërtetë. Duke ecur në urdhrimet e ligjit që janë dritë në lambë. Lambën e kemën tonë janë dritë në shtegun tonë. Se ti the në Jeshaja 51. Vargu 7 ti the. Ju o popull që njini drejtsin time. Që keni ligjin tim në zemrat tuaja. Mos u shqetësoni për pyerjet e tyre të rënda. Sepse the në Jeshaja 51, në qellin e ri në tokën e re, që ti do besh të qëndrueshme përpara teje. Emrat tane do besh të qëndrueshëm në atë ditë. Një emër të përjeqëm, një banesë të përjeqme. Ti the që nga një muaj ri në tjetrin, nga një sabat në tjetrin do të vinë të bje në gjunjë përpara teje. Kam ti përjeqëm. Kur do ta marrim me zemër, o populli tonë shqiptar në emër të Jashuas. Basaltar im në emër të Jashuas.
Ku du ta marrim në zemën tonë të pendojmë nga shkelit e ligjit? Ndërkohë i ligj do vazhdon të praktikohet në 1 vjeçarin e përjetës, se është i përjetës. Ku du ta marrësh ti pendimin nga shkelit e ligjit? Të largohesh nga idhujt tënd, nga idhujt e Romës, nga idhujt e kokoreve, nga idhujt e të kërkuarit të vdekurit. Lutem në emër të Jashuas, të bësh përgatitjen tënde. Të largohesh nga manipulimet e çdo lloji denominacioni që njeriu ka krijuar dhe kërkuar, sepse madhështohet në zemrën e tij. Dhe ko ligji atë që u e shkelin çdo ditë, sabatet që ti ke shkelur, sabatet e tia të përjetshme, a nuk ka shkoa për pendim? A nuk ka shkoa për pendim në zemrën tënde? Ndërkohë atë ja u e shtrim mirësinë e tij, dorën e tij çdo ditë. Mësime dalin, shërbëtorë flasin për tej, kombeve. Si mund të thuash dhe dekretosh? Ndërkohë lavdin e tijat, ti e di që ndodhi në malin Sinaj. Atë lavdi që i erdi, atë liqë të përsosur që i dha kombit plotësisht në atë ditë. Si mund të thuash që qenë ka hequr, kura i gjumovi në atë ditë, qeli gjumovi me zerin e ti që u shtrukën për para ti, dhe i thanë Moshe se shko ti të flasësh, sepse e frikshme është pamja dhe zeri e ti që dëgjojmë. Dhe ti thua që ajo lavdi u hoqë. Normal që është hequr. Normal që është hequr në zemrën tënde, në miqësinë tënde, sepse ti ka thënë që ligji ti është hequr. Le të eci në paligjshmëri atëherë. Prandaj nuk ka lavdi në mesin tënd, sepse ligji është hequr. Dhe kanë zënë vendet idhut. Manipulimet që ndodhin sot në kokën tonë, në mbledhjet tënde, që ti si drejtues duhet të pendohesh, aty ku je edhe në Kosovë në emër të Jashuas, aty ku je në Francë, në Belgjikë, në Spanjë, në Itali, në Greqi, në Shqipëri, në Kanada, në Amerikë, të pendohesh nga shkelet e ligjit të tia, hysh në beslidhje me te, në Mesion Jashua në vërtetë të Izraelit. E nuk të shpëtoj në si shtashtë, dronë e tene që delën për fushka. Lavdi për jetë. Lavdi për jetë, o Akin. Halleluja. Ty të përket lavdia madhështia. Lavdi, lavdi. Lavdi për jetë. Lavdi për jetë. Lavdi për jetë. Armiku më rrethoj, qarkullon rotull, por unë nuk druaj zëri yt është i fort. Ti shkon para me, për mes tuhis mbrësi shpata i me forca. Lavdëroj vlla motër në një valë tjetër në emër të Jashuas. Se ka fituar para se të bëhet, por ti më ke thënë çfarë do të vi. E teja është e ti. Është e jotja, unë qëndroj dhe pres. Lavdi për jetë. Ishte mi të tërhiqen, adonaj do të goda, adonaj do të luftoj. Unë ngreduar të mia me gjithë fuqin time. Ne i duar tënde vlla motër në emër të Jashuas. Rej vlla motër nuk ka rëndësi aty ku je. Në emër të Jashuas që ti të lavdërosh emrin tënd. Emrin e tij në emër të Jashuas. Që ti të ngrihesh fuqishëm në zemrën tënde. Ti deklarosh atij sepse do zemrën tënde vlla motër. Ta lavdërosh, ta madhështosh. Ti tregosh mirësinë e tij. Sepse ka luftuar betejën tënde. Ka luftuar betejën tënde dhe time në emër të Jashuas. Lavdi për jetë. Vendos mua në rend, formo rrugën time, nuk do të harroj premtimin tënd sot. Armiqtë
Lavdi për jetë. Ikin me të merë nga prania jote. Ku ti më udheq, unë djeg nga afër o ati, në emër të Jashuas. Përmes frymës, lavdi. Nuk duhet të rrëzoj ty, sepse ai është kurora jote, vlot si shpata jote në emër të Jashuas. Lufta është fituar, vullneti ati do të vet. Ti do të vet. Unë ngresorin tim, greshpatën time. Gjithmoni yti, për gjithmoni yti. Për gjithmoni yti, Jahvim Yahweh. Në emër të Jashuas, do deklarojmë në tentë, lajmin e mirë të mbretërisë në kombin tonë. I përcen dikujt apo jo, mërzitet dikush apo jo, po pse do të mërzitemi nga udhët tënde, nga ligjit tënde, nga lajmi i mirë i mbretërisë. Nuk ka pse të mërzitemi në emër të Jashuas. Nuk ka sepse të mërzitemi prej rrugëve të tij, qortimin e tij që na bën, bashkëpunëtarit tim, kudo që ndodhesh, se të shqetëson fjala e tij. Vendos mua në rend, formo rrugën time. Se vendos po ilu të atere, se fjallës të tij, normal të shqetësojnë idhut për fjallës të tij të përjetshme, nuk do të ndodhe kështu. Por unë djeg nga afër, përmes zjarit, përmes ujërave, përmes frymës. lavdi për jetën. Njarë me formuar nuk mund të më rësoj, ti e mbrojtësim flamurim. Lavdi për jetën. Kurora ime për jetë. Beteja është e ti, vlla motër. Që vullneti ati të bëhet në jetën tënde në emër të Jashuas. Që fuqia e ti të deklarohet në emër të Jashua Mesias. Që urtësia ti të zbresi në jetën tënde. Sepse ti ke deklaruar që për gjithmonë ati Yahweh është tëndi apo jo. Për lavdit e mritent o atim. Për lavdit e mritent. Duke kërkuar fytyrën tënde. Na ndihmoa. Na ndihmo dhe na bashko dhe na lidh akoma më ngushtë me ty në emër të Jashuas o atim. Lavdi për jetë. Lavdi për jetë o atim. Lavdi për jetë o atim. Sepse nuk kemi vend tjetër që të lavdërojmë ty, të lartësojmë ty. Të adhurojmë ty në emër të Jashuas o atim. Që ti të madhështohesh, të lartësohesh me çdo gjuhë dhe këmbë në emër të Jashuas. Lavdi për jetë. Si pasë drejtësisë tënde, të këndojmë lavdërim dhe adhurim. Emër të Adonai, në emër të Jashuas. Halleluja, emri tënd për jetë. Të lavdërohet, të madhështohet për jetë në emër të Jashuas. Që ti Adonai të na shkundësh një në emër të Jashuas. Të na shkundësh nga ku jemi. Të rilindi dhe njëre në emër të Jashuas. Të gjallërojmi dhe njëre në emër të Jashuas. Për lavdit emri tënd. Na fuqizoha atë njëre. Na ndihmo dhe njëre në emër të Jashuas. Ti që ngrihesh me shkëlqimin lavdërimin tënd. Si pas drejtësisë së ti, lavdë e mërit të Adonai Elohai më i larti. Ti je më i larti, i lavdëruar, i madhështuar.
në shkëlqimin tënd, në lavdinë tënde. Që ti në pozicionosh, që të nxjerrim nga llumi mëkatit ndonjëherë në shpëfritje për te në emër të Jashuas. Që ne të ecim në drejtsinë tënde, të tregojmë lavdinë tënde, ligjin tënd kombit tonë në emër të Jashuas. Emër në madhështishëm që ti na dhe të Mesias Jashuas. O, që pas drejtësisë të ti, i që ndodhësh në Belgjikë dhe në Francë, mos ndoshta, anullimi ligjit është drejtësi, ndoshta marrje pjesëve në profetët të rejmë, mos ndoshta ajo është drejtësi, mos ndoshta ata janë profetët e ti, që ti ndjek aty në Francë, që ti ndjek ne në Afrikë. Nuk ka shurtësi, nuk ka shurtësi vëlla aty në Francë, nuk ka shurtësi për ty që je aty në Belgjikë, që pate mirësinë e ti, pate miqësinë e ti, por ture nda idhujve masandaj, nuk është e frutshme në emër të Jashuas, nuk është e frutshme, por her pas here lajmërojmë, sjellim një fjalë në mesin tonë, që ne të ecim në rrugët e tia, që ne të ecim në shabatet e tia, që Mesia Jashua eci për 31 vjet të jetës së ti. Nuk ka dhënë ditën e adhurimit, ditën e diellit. Nuk ka dhënë adhurim. Duke mbajtur Januse, komunione, Valentine, Pema, nuk janë ato në shkrimin. Përse vazhdojnë akoma t'i praktikosh, të takosh me idhuj tënd, nuk do t'jetë kështu në emër të Jashuas. Sepse i ka vendosur rrugët e ti, sabatet e ti, për të takuar me ty dhe mua që praktikojt që nga krijimi në qelë. Sepse deklarimi i zemrës tonë do t'jetë ky, në emër të Jashuas. Do t'i mbaj ligjet e gjithë zemër do të jetë. Aleluja. Këmë se mi adri Ligji jot, i përjetshëm, dritë në shtegun ti. Ti vigjilon bi mua kur s'më bërati. Lavdi për jetë. Beton ti e pran me je gjithmonë. Gjithmonë Adonai, gjithmonë Adonai ti ke qenë mirë. Na pesyt në mrekullisës të ligjit tënd, që ne mund të adhurojmë në festa tënde. Gjithmonë në emër të Jashuas, gjithmonë do deklaroj emrin tënd, kudo që të ndodhem, urdhrimet e ligjit tënd të përsosura, Mesia Jashua që ti na dhe jetë, na bashkove në marrëdhënien tënde, që ne mund të afrohemi dhe të kërkojmë emrin tënd, në emër të Jashuas, në mirësinë tënde, në lavdërimin e shkëlqimit tënd, për atë shpërblim në atë ditë. Ti je i fori për mua. Lavdi për jetë. Vetëm ty do t'adhuroj për jetë. Për jetë o Adonai. Po shpirti më. Shpirti im nuk ngopet kurrë nga mirësia jote. Shpirti im nuk ngopet kurrë nga prania jote. Shpirti im të kërkon ty çdo mëngjes në emër të Jashuas. A është porcioni tënd, pa motë. A është shpirti tënd që kërkon dhe është uritur për te. Se unë e drejt në rrugët e tua, duke mbajtur festat e Shabatet e tua, gjithmonë mirë njos. Gjithmonë mirë njos, u hatim. Për lavdin tënde, për mirësin tënde që ti jep grimcat në mëshirën tënde çdo mëngjes. Spirin tënd që u ngrit dhe është gjallë. E gjallë për jetë. Është rruga e vërteta dhe jeta. Ai është rruga e vetme. Udhëheq në shtigjet e drejtësisë. Për të afruar, për të mbajtur urdhrimet tënde, veç se nëpërmjet Mesia
madhështi. Na ke zbuluar virin tënd të vërtetë, dhe jo idujt, dhe jo citimet, jo pjesëmëritë dhe paudhësitë. Lavdi për jetë, lavdi për jetë. Ku meditoj e këty o ati, ku meditoj në madhështinë e emrit tënd, në emër të Jashuas. Nuk ka fund mirësia jote, nuk ka fund rrugët e tua, shkëlqimi, urtësia, lavdia jote. Haleluja. Lavdi për jetë. Lavdi emrit të tia, vlla motër. Besoj se ke marrë diçka, besoj se kuptove diçka, besoj se u afrove pranë fronit të tia me zemrën tënde. Lavdi emrit të tia. Haleluja. Lavdi për jetë. Do vazhdojmë vlla motër, do vazhdojmë në shpërndarjen e fjalës tani. Për lavdi të emrit të tia. Në qoftë se ka diçka që ti do të ndash, të shpreh